flasim të open. Ma fort për ta hudur në anën tjetër të rrjetës. Ah, okay, po. Mesatarisht, jo. Mesatarisht. Jo, jo. Po. Bukur, mirë. Më të bërë. Po, po. Yes! Bravo, yes! Ja, po ndihesh mirë. Po, ku me topi i futbolit? Tenis, tenis e dhe është. Tenis e mirë. O, tenis, më falë. Topi tenisit, ku është?